Bëhet nami nga tenxheret për rrëshqitjen e rrugës në aksin Librazhd-Prrenjas. Një rrëshqitje shumë më dramatike është në anën tjetër të kufirit, në një autostradë nga më të rejat e Greqisë. Dhe tenxheret e Greqisë nuk është se janë tenxhere pa presion. Nuk e kam kapur absolutisht asnjë lloj ngjashmërie me këtë lemeri këtu që edhe tokën e lëviz korrupsioni. Ndërkohë që në atë aks po bëhet një nga veprat më të mëdha të infrastrukturës, e cila do të jetë një tjetër krenari e kësaj qeverie. Ju kujtohet rrëshqitja e rrugës Korçë-Ersekë. Brenda afatit u mor, u riparua totalisht me fondet e sipërmarrësit. Rruga sot është e shqiptarëve. Ndodhi diçka që nuk duhet ndodhte, por këto nuk janë gjëra që nuk ndodhin askund dhe ndodhin vetëm këtu. Ndryshimi i vetëm është që në Portugali, në Suedi, në Itali, në Greqi janë çështje gjeologjike. Këtu jo. Këtu janë çështje të korrupsionit. Dhe më e bukura në këtë mjerim lavazhesh mediatike të trurit është se të gjithë ata që janë kundër nesh i besojnë një për një të gjitha këto fjalë. E besojnë që një ministre lan makinën me 10.000 euro një dorë, se mbasi i hidhet shkum, i hidhet dhe qumësht dallandysheje. Dhe dallandyshet vriten me pushkë nga ministri tjetër, që me puplat e tyre shet jastëk. E besojnë që dikush tjetër ka 300 shtëpi, dikush tjetër ka 2 anije, dikush tjetër ka... Dhe prandaj dhe vetë zorraxhinjtë e lavazheve, ata të parave të zezë, që i marrin në dorë pas debateve antikorrupsion, nga që kanë shplar kaq gjatë edhe trutë e tyre duke e përsëritur këtë refren, dhe i besojnë kaq verbërisht ekzistencës së pushtetit absolut të korrupsionit në Shqipëri, budallepsen, e keni parë si budallepsen fare kur bëhet numërimi i kutive të votimit? Se rrinë atje dhe presin që më në fund të dalë fitoria mbi narkoregjimin dhe ju del prap po i njëjti Noc Rroku. Mi po e vërteta është se kjo zhurmë e pambarim të është e dëmshme për shoqërinë. Kjo është e vërteta. Dhe për vetë Shqipërinë padyshim. Shikojeni Malin e Zi. Është bashkë me ne në krye të rreshtit për të hyrë më në fund në Bashkimin Evropian. Ka të njëjtat probleme si ne, pak a shumë. Po keni parë ju ndonjë bombë artizanale që nga Podgorica të shkojë të shpërthejë në përfaqet e gazetave të botës? Asnjëherë. Jo se atje